Qose doni ta ndihmoni Gafin, atëherë hajdeni në item shop dhe shkoni poshtë në support the creator dhe shënoni kodin GAFI04 siç peshihni. Faleminderit. Përshëndetje gjithëve, unë jam Gafi, ky Jusufi, sot kena me luaj Fortnite. Edhe këtu jena me një mop cilën është Ulqini, apo Durzi, apo Saranda, apo nuk e ti ku. Na shkojmë me start game, edhe para se më janë nisë në luaj, lutna kush e ka përdor kodin Gafi04, ose kush e ka përdor një herë. Lutna përdorini edhe një herë kodin mas 2 javë, çdo 2 javë doni me përdor kodin GAFII04. Për me ndihmu Gafin edhe Jusufin. E thejsh ma uzim në të thej kryt copa copa të thej. Thej ti ma uzim në të thej kryt. Qepër. Shkojmë 3, 2, 1, 0. Hajde Jusuf. Kë parkuri thanë që nuk është i zorshëm, është i let dhe është shumë i bukur. Qish ka dek Jusufi e. Sa shpet. As të porën zune kryve Jusuf. Lemo ma shumë. A sune. Shka asune, une e kriva. Që une e kriva. Wiu, wiu, wiu. Që shka bëjë Jusufi. Hop, hop, ro. Kuje, hajde. Gërç. Gërç. Zaja. Gërç. Zaja. Gërç. Kaj, muri, valla. Hajde, Jusuf. Uë, Jusuf, boba, be. Me impulsa. A, pet me impulsa. Kuuuuej! Ase... O, dekja? Ade, qëte, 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 ispidu qëta impulsa, valla, ispidu, Jusuf, më zgaboj, Jusuf, Jusuf! A, s'po darin impulsat, ha. Jusuf, bjere, bjere për të tëmë! Ale, që? Bjere. Bes coba koka na? Përde? Më s'po duhet më kërës. Po kre, duhet kre. Mo, be, oj. Da, s'po shpinu! Miro, miro, që? Shka po kishë, Jusuf, ha? Erde? Tash? Qa jo, ha? I fini kokan! Shka kokan? Kusa gjon? O, s'po ka rgjoj ka na? Ja. Mirë koka puna, me t'porën, Jusuf! U bonë në okull kom. E mirë koka, valoj. No, no, can you hear? Ha? Can you hear? Yes, yes, mo be. Ana, një skallide, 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 hetë ullu, qashtu, hop, ja, hupa. Doja, bra. Sko ka e zoshme, ha? E kryma. Shkon me ta kry. Me impulsa, unë për veti zdita me kry, e kryva qorës. Me të porën, me të porën e kryva. Po me të porën, ama se kom kry, mo be no, mse po mnole qëtu, ka, hej. Normal, zduhet mu nole, ama jo po nolet. Apo Jusuf Kastraveci, speci. Shumë kësive. Bravo. Hajde, opala, qaja. Bravissimo, btojnc, o. Shko bo, a s'ke bunceri që aty ja? Pomëre. Pomëre ke bunceri, po pëse zëm gjujti? Qëre bunceri ko? O, o. Qe, qe, cëk. Qe, hajde. O, akna, nu more. Pëse more qa shumë gjujti ko? No, bravissimo. Shka no bravissimo, shka o bo? Pa lidhe. Pa t'li gjon. Bravo, qashtu. Hajde, jepi. O, lanqpet, Jusuf. Kihu. Bravissimo i vje bravo. Qy lanqpet? E, shka fjole i bjene. Bravissimo, spanjollisht ndohet, as di qysh. Hajde, o, hipa. Pizhe tu i, Jusuf. Këtu kom ra, atere kom hip këtu. O! Ha? U kry! GG, I hope you enjoyed this fucking vacation parkour! Sa shpejt? Qysh po ata! Infinity Blade! I da? O, anë farë qesta ja, ko që si qesta? Po mre. Ku ka? Ko. Ku? Sa shpejt u kry, Jusuf?
Ja. Palize. Unë e nëse kam u konë ma e zoshme. Da, apo vishë në morë. Bap. S'po teki. Viti prishin unë e taj po. A, së bëj kam e ti prish. Alo, se kryve ti këtua? Ja. Oh! Nese, na përshkujmë, pekqyjmë një map tjetër me morë, se kjo u kry shumë easy ku ka konë, unë e menoj që ka më konë shumë me morë, për kjo shumë easy peasy. Oh! Spëzishi! Që ke boti u kontra ti, qysh para me u konë si fmije, për më thirën telefon. Haj se t'kallzoj. Kallon. Haj se t'kallon. Ej, bulishi mi, shumë t'ila mi. Ula tu i muni. A o që kjo? Po. A me hi? Po. A e sigurt? Kam zivu hin. Puli mi, kilisi mi. Puli mi. Ok, shok, ja kur i këthym këtu me ju su kastra vecin. Vëtëm, jo, digel pump kena lujt, tash pëllim heavy sniper edhe pump. Do më thëm prej offer, Jusuf. Njerë ki me gjithë pump, njerë ki me gjithë heavy sniper. Jo bre, s'po lullet. Qashtu, hiq, asni zo, hajde. Qa ke bo tiju kontrati, hajde, s'futja start. Start game, qashtu. Unë ja puna. 3, 2, 1 dhe 0, game starting, 3, 2, 1, 0. Përdo një kodin gafi 0-4. Kjo është e jam e akumbo. G-A-F-I-I 0-4. Jusuf, pump edhe heavy sniper. Qa ko heavy sniper? Ku pompi? Ja ku është, build kena. Unë e za pompi në rria ku marë. Ani, që për marë unë e pompi në rria. Qa si e ke? Jo, sështë. Po, dhe sa verifikohet. Dhe sa verifikohet? Aha. Okej. Oh! E prisha. Mare sa nështë. Qite, hajt. Po s'mulli. Ani e ke ti këto pompin. Pompi në rria meret vjetrin, hec. Ani. Që marë gold paska? Shkosha. Po dhe? Unë e ku marë purple. Nejse, haj me det, haj. Hade kry Jusuf. Jo, jo, prit. Tre. Ku tre? Me builda. Qe, po dhe me builda, se shka me nove. Shko atje. Dil atje. Shko dhe maroj edhe një qësi. A, më sladush, jo e dhe kështu. Dhe mora e qështu. O, më sladush qështu prit. E qysh? Qështu. Ani mirë, haj qështu. Build fight, va. Po, build fight dhe. Tre. Dy, shotgun edhe, kësi, pump edhe heavy sniper. Nisja. O, daja, gabim! Shka gabim? Që e prishe, more? Mora, du me bu në edit me build, mami. A, nuk di, unë edit me bu. Unë edit, asë, shko këse. Knina. Knina? Jo, tëra, dyni. Shka me butash? Shka, nina, more. A, knina. Sigur, ta? Qysh. Qysh ndërtove ashtu, o Jusuf? O Jusuf, tona taj grande ekipo, o kastra vet. E valra, dujsh më mësu. E ku përshkoj që ashtë nalë? Ha? Pse përshkoj që ashtë nalë? Pse? Pa, e, sa nalë kishku, e. Në skop! Edhe une që të këmbroka? A, Jusuf, ma t'va i gore, be, a, e, me pikek së myti. E s'dryp poshtë, s'dryp poshtë. Ku, farë ka staveci, e. A, vala, që shtu ljua ljoja. Shka ljua që shtu ljoja pa lidhje. Po, bë në rispa. Ku ki hyp qa shnal, to ka stravec. Për ka kalu. Daja! Kumrok, hadë, hadë, hec. Shka daja? Kështë më përë shë po bidhë. Po, po më nënë e se kështë po di. O, nubi bidhë, veja. Shqyqyrë ti që jemë su të lytë non-stop, normal. Ku, ku, alo, s'po mu imet në zona? Kura, edhe kur s'kira në zonë? E, dhe i sa ka në altë me shku? Deri maksimum. U,
shit, maxim un kom shku. Ime. Shishar. Tash në zonë. Oh, e. Mos sa. Shka mos ta. Ku bon kështu? Po s'bon kështu, mos u bo i legjan. E s'bon? Ka sra vec. Njo, edhe s'ko që ka shumë e bo builda. Koko! Jo, pa livje, mos u bo... Së mëre? Tyre! Minore, as gjamia nuk o që ka qenë modhe. Ka sra vec. Ja, vala, që shtu të loja? Ja, s'o shloja, pa livje, s'po më pëlqen. A din cila u konë e mire, pam shotgun që kena lutë atere. A ne apullojmë? Vëtëm, a din që u konë, qaq pak u konë me asi. Pak u konë me ndërtu. Vëtë, njo, dy u konë me ndërtu. Të dhe në qëtu? Qëtu, a one ty s'po muj me të në zonë. Ti po lush 24 orë Fortnite, une ku po muj me të në zonë ty? Po shkëm njëse? Es, që dhe atë mobën tjetër? 2, 1, 0. Ja kur e këtym, shok, sa e bonë mobën. 10 minuta i kena ko, kush bëm për 10 minuta vrasje, mas shumë ti, ajo është fitusi, okej? Pesa në njërë. A o kryo, suf? Po. Një digëll, njërë pëm ki drejt, atër e digëll. Po bësh me ile. Jo, nësë bëj me ile, ti bësh me ile. Ja. Hade. Dërtime kena jo vëtëm 3 herë, do më thënë, një, 2, 3, shkoll, ma shumë më zbohë. Ma shkoll më shumë në bëhë, hajte. 3, 1, unë e troga një të pëmp... Ej, dyjer pëmp ki gjujt! Jo! Njer, valla! E digëll a gjujt e mas nej? Po! Pëmp keqa jo, valla jo si. Edhe digëll, qa? O, qysh mëre? Ani. Enes, 1-0 për Jusufin. 10 minuta ko kena. 10 minuta kush bën vrasje mas shumë ti. Ajo është. Një. E dhjerë më përmë. Pasha zotin njerë Jusuf. E ki video në shojsh. Bap. Ti lujë Jusuf ka 7 satë, ditu në 1 satë në bitu edhe prapë. O doj! A, o doj. You are fucking shit. Ja, o dule. Dule? Aaaaaa, ku me hongër Jusuf, me pikek së myti. Dy një, 3-2 për mu. Ej! Ej! Oh my god, qaj kum bo, oh my god, my god. Ku jeve? O kastravec. Ku je, a? Bledi, bona. Uspod šo? O, če ko? Sajki? Shtë dhe zërë. Edhe 6 minuta, Jusuf. Po sa që në 10 minuta me bërë. Ja, bollog. Qka që bollog, s'ka lije. Bollog sa me t'mujt pak që aty shpejtë edhe... GG. Ej! Nësë më gjithë pampi! T'ka gjithë pampi, ma sraj për së në më kirok. E ki aimin e pullave e ki. Ej! Ej, ej! Kurt! Sa e kive? Për 12, ej! Kast, ka rogë, Jusuf.
Ku edhe pat mytë në pikeks nuk e lo. A, që ku. U lëm alë pikeks. Po mësire, po mësire. Jo. Kërkush. Ku je? Ku je, be? Ku je ti ze? Këtë ndërtimet e tu... O! Oh, ej, ej! Mos dil, mo! Mos dil! Pse, që po të muja budolla? Po s'po bil! E, s'po bil! Ej. Sa be? Me sa? 12. Pa pet me 12 da? Me pikeks ku me të mirë. Ta është një ki pikeksu me ti. Ta është në ti pikeks. Ej! Po, ma i mirë si pikeksu me mirë. Ku je? Vëtëm ku je, kalzon ku je vëtëm. Ku je be? Po më sum shef! Ese dhe 4 minuta, ki me hup, unë e kom vrasin më shumë se ti. Sa vrasin ki? Pas. Oh, shit. No! Po dole more o kastravec. Pari na qori, i nati ty pat vjen. I nati ty pat vjen. Mi të istirane, që bërë e më plako. Mi të istirane, që bërë e më plako. Nuk ka kufi, kurja me gota dhe kurja me nachu. Nuk ka kufi, kurja me gota dhe kurja me nachu. Vini su rirë që bona mona mona. O doj ma shpit. Shka ma shpit. Oh, sa palidhje. Sa vrosi i ki? Gjosht ta unë e tit. Tash ma shpit. Jo, unë tash muj mu shef. Doj, pa qa kuroni. Shka pa qa kuroni. Shka doj. Kik se afus. A qa dert, unë e fitoj apet. Ku je? Kjo e gjen. Po ku je? More ku je? Ku je more? Po ti po mkëqyrish mu. Ti mu po mkëqyrish në ty, s'po mu imet pa. Majmun. Ku je? Që ku je? S'po pion. Sruk ja. Qysh mëre? Tet teta? A, po? Tet me tet jena. Ej, qysh po mu shështi energi qatë shumë? Une që sajrë po trohi? Je të bo respawna? Qa respawni mëre? Bon be? Pasha korone. Pasha vloven. E qysh që sa kështu? Une, po si asë njërës po mrokesh? Qysh mëre s'po trohi, u mja tu trok? Doj! O, Jusuf! Jusuf! Morem se s'po muj! O, doj, kur s'ke me muj? Morem...
Kena ku o kastravec. E, pa da s'ku s'ku me Sa fra se i ki Ti Pa dhe unë ti dikon O Jusuf Ka, ej O, ej O Jusuf, pasha allojnë me ile e tu bo Ti budal be koke Pasha zotin, mërë, baraz kena me met No Daj O Jusuf No Po ta pluma O Jusuf, pasha zotin bolmo Asa mirë Aaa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 
Mos e bëj unë. Jo, jo, ku më bë. Dallaik. Po ti s'e lë më kur me lut. Mos e lë. Mos e lë. Jo, valla. E pse më bëu unë sa lë? E pse më bëu unë sa lë? Po më luat, më lëm. Se si. Ta ku më bë. Mos e bën unë sa. Mos e bën unë. Dallaik. Sekondin e fundit. Mora ku me ta fut shuplon. Po bim pa shokolore. Edhe ki me shly lojena? Ha? Ki me shlyja? Ki me shlyja? Ha? E bona. E bona. E bona. Unë e ti të kom mujt, qka më interesoj. Po unë e bona unë e sot. Qa që kemi tohe shok, marrë me nëzu ka pëlqy, mos të nëgullak like, që komen subscribe. Që kjo Jusuf Kastrojzi që ljubin ka 7 orë në dit edhe gafi apet zapet e mujtin. Sekundin e fundit për një kill. Kalon një mirë, dojna shumë, mos të nëgullak like, shumë like.